Johri dhe Mita Hamitjan në vitin 1220, ja kishte dërguar një letër protestuese I peshkit sërb Savës, shumë I lidhur për patriarkonin e Pejës, sepse ky prelat sërb e kishte larguar I peshkin e Prizrenit, edhe pse ishte zgjidhur sipas normave të para kanonike. Supozohet të këtë qenë në parade greke dhe zëvëndësorë në një tjetër sërë. Përndej, që nga herë se vje e përgjënur e prizem, duke të këtë mbetur vakante, nëse së brazët, për dyshe, e dherë me tash, asë që kemi ndër një burim tjetër që do të kriste vit titular të njëtës së vje. Këto janë dërë të tjera e dhe asyjët që sërbet shpesher teritorin e Kosovës e mbaj po e za, po temi, djetë I Sërbisë të djetë. Si zemra e Sërbisë e kone fundit, barazohen në topën e shenjë, si Jeruzalemi Sërbë. Por vërteta qëndronë krejtë ndryshe, sepse të dhënët historike, arkeologike shumë të tjera flasin, ka bëhë të popullin autokton shqiptar të shokë me dhjem pëse Kosova së mund të mbaj si dheu I sërbë. Gjohoni tez e tërhapo ideologike dhe rëzikshme që ka qenë dhe luft të patyshe. Por, dhe të të kalojmë në këtë histori të dhjim dherë të Turqit, se si me kanë humë leve identitetin dhe në NDC dhe në si të dhenë mes asaj e kësaj, për vetet e është të ne kemë qenë katolik, shqiptar, shumë para sërbëve, se kemë qenë në një kulturë të shtërlash, në një feriarde të trusve, të lasve, në një të shvetë, të mojmë në një gjerata, se që kime edhe dhe profesor të tjerë, po nëse në kime rastin dhe të flasin nga të tjera të tjerë. Në fakt, Kosovën, ata dhe të pushtojnë për shumë vite dhe dhe të nështrojnë dy shekuj, duke filluar nga viti 1216, po dhe atë ma për para se ka pasë, po shtojnë këtë vit, I pushtimi. E deri me 1450, ka histerën që mendojnë se pushtimi fundit ka qenë në 1430. Me parë, Kosova ishte në nësundimin Bulgar, nga viti 850 e deri me fillim të shekullit 11, dërsa perandorët Bizantin dominojnë dy këtë teritor të Kosovës deri ka mbarim I shekullit 12, dhe më thëmë, deri sa nuk përëqitën në sen, familja sunduse, ose pushtuse, sërbe rashkës, që do të sëndojnë për dy shekull. E nga kjo, familje sunduse I parë që Stefan Nemanja, I cilë dhe të arrijë të zgjeroj teritorën e vetë në të gjitha detime, si në Diokle e në Shqipërinë veriore, ma një dhe në Verilindje, në Nishë dhe në vitin 1184, 85, dhe disa regionet e Kosovës. Vetëm, në fillim të shekullit 13, në 1208, do të okupojnë Kosovën, fjallë është përëndimore, por jo edhe zonët e Prizrenit. Në 1216, e poshtojnë edhe Prizrenit, dhe tashme I tërë teritori Kosovës dëndë të pjesë dhe botën e mërtrisë sërbë. Pra, Deri, do më ka fillim I shekullit 13 për dire, ka që në disa lufta, të mund të flitet absolutisht të një popër dojimorë në Kosovë, e posë që ta, të jënë dhe të mitologjisi dhe shokuj edhe në vazhdo. Duhet të thuhet se kishat e para sërbe, që I kanë propaganduar atë shumë deri në sot, do të ndërtohen në teritorin e Rashkës, në verit të Kosovës. Nga dim të gjithë konë shtrashka, po jo. Kështu për shemur, e kemi kishën e studenicës. Studenicë e ka thonë ta. Që dërtohet nga Stefan Nemanja. Egziston edhe sot. Ma temi manastiri, si që shumë ta, Sveti Gjorgje. Ne temi Shëngjergji, afrë në Vipazare. Manastiri I Zhicës, afrë Kraljeves, në Sërbinë qëndrore, që ishte ndërtuar nga Sveti Sava, dhe mërë nga Shën Sava, si qenë rëkishës ortodokse sërbe. Vetëm
Atëherë, kur në shekullin 13, Zhica shkatërohet nga zjarri i ofanzive të tartarëve e të kumanëve, atëherë Selia e Patrekonës do të transferohet në Pejë, në pjesën e Kosovës perëndimore. Shumë nga nësitë të duhet kjo. Zhvendosin Selin, i të zhënore së kërme, që kemë Selin të agënqenë, vinë prej kraleve të pjesë, dhe këto pjesë, dhe ndosin në Pejë. Në Pejë, në flasën për mensë, në jam edhe prish që jetë, lërë këtë ishtë, dhe të të kesh një bindë shumë të malë, kër pletë para juve dhe para e shqipi opinionit, ju mund edhe sot atë dhe këtë ikonë e atë e sa më kishtë vjetër, e shë një kohës. Dhe nuk linohet të njët të shqipët në ndën e majtë atë e kërë i shqipin, dhe kini, i kini edhe pikturat dhe të stilit venecian, romak, dhe ty e nuk, nuk ke qasë shumë, unë kom të përtuar me misionet e tjera, por ju se vrisë nuk i të rastit e shqipin. Ma ndegu e diri se ati janë këtë kapuqat bahë dhe të peje dhe njëna, që do të të përës. Sërë, kur kam nalë në Kosovë, atë në mojtë me fjallë të shpirë të në tjeshtë, dhe mojtë të endër katolikë. A kuptoni këtë që përë të thërë? Atër nuk ishin ortodoksë, ishin në Romë, ishin në Selim e Shenk, ishin në Papa, rëndeje vetëm më vojë për interesat që ka për një vizionë për në kajdojnë ortodoksinë. Pra, Stefan Nemanja, që ka qëtë për objenqani, i par, i kërëzuar, papeja ka njofë kënore me tonë, edhe në tesë. Kjo është një fakt historik, në të që në më të sirë edhe pakë nësë të shminja. Edhe manastiri i Milishevo, Milisheves, që ka një rësit e veçan për kishën sërbë, apo për sërbë, me njëhet pasaj të Zhicës, do të ndërtohet nga Stefan I për objenqani, a personës me kufirin e Bosnës. Po vinë në sintezë, me këto kisha e manastire sërbë, na imponohet një ide e qartë dhe e saktë se djeti, ose zemë, po apë e këmëshku, i kisha së dokë se sërbë e gjendë, jo si që tuhet pa argumente shkencore në teritorin e Kosovës së sotme, po pikërisht aja ka zë në pjithën edhe në teritorin e Sërbisë. Do të ishte e drejë, si kur të thuj se Patrikana kishë Sërbe, zhvendosët në Kosovë për një kohë. Ma njëtë të thujët edhe për një kohë të gjatë, për burimi së mbetët gjithmonë brenda Sërbisë. Pra, ju, që jemi student, pa dëshim, ato që bëjnë gjëzhminët, dhe të bëjnë në këto, sepse kërë lezon nga hierarhia kishës katolike, atëherë im një qasje të lezonë dokumentet originatë, si që e latinishtë, që e në gjokë të tjera italishtë, ose në gjokë të tjera, dhe shqipënjate, se deri ku një kanë qenë katolike. Pra, qendra, si që thumët dhe Kosova jo, po të shumë një nga ka dali, se përhim të anë atjerë, e do të kini në fund besoj shumë të qarë idejnë qëfar të shirek të ta. Ta shpëllime një periudë tjetër të përëndërisë osmane edhe unë e komponë i odini se kam edhe libri që këtë profesori i në rrëmë mund të shkru nga këmë mund. Kjo është qështë një cënë kemë ne kemë doktorua në rrëmë që në mos reagivit sekret e Vatikanit, propaganda pides, shumë të rrimën të tjerë dhe në literaturë botënore në supervive në dëshojë të plasë. Do të mundohëm të usjelë, përsa është e mundë, edhe kopit të kemi, në është studimi parë që i për një sintezë shkënësore, në botën shqiptarë dhe jashtë, bistë e mizimë shqiptarë. Gjithmonë kanë shkruar aty e praktiku, i kanë tërmen aty, po nuk kanë fatë një metodë se si, ka qenë profesë e mizimi, si që mendohet, kinëse, në thoi za, ka qenë i pranohëm si me dëshirë a njerë dhe shumë se ka qenë edhe maj ashtë për saj ortodoksë. Po, dyre kënë qenë bëndë që në bërë me një të tërë. Pa do të vazhdojmë me vizirate. Me invazionin e pushtimin turk të provinceve shqiptare në shekullin 15, popullata krishterë, katolike, pësoj të regjedin më të erë në historime sajë, fetare e kontare, që zvarite dhere në fillim të këti shekullu e që ka dhe në pasojat të thejnë apo labile për krishtenim.
imponimin e islamizimit të dhëmshëm, duke përfshirë edhe formën tjetër si përfaqësore të islamizimit apo laramanizimit në 2/3 e popullatës shqiptare që dikur lërzonte. Rënimin e tërësishëm mbi 30 i peshqvi, Kosova jim ka vetë rënim. Rënimin e 30 i peshqvive. Mandej të shumë abacive të kuvendeve të famshme benediktine, dominikane, baziliane, franciskane. Vetëm këtë fundi disi do të mbijetojnë, duke lënë pas veti vetëm dëshmi arkeologjike të gërmallave madhështore të një vitalitetit katolik në mësir. Çfarë kanë rënuar perandori osmane, edhe përpara ty në Mesër, sigurisht se do të ishte rëdhëtia studisëve të e qindra kuvendeve edhe të zhvillimit. Edhe kjo, në të shumë i ma vunë se basë arkeologjikës gjitha me t'ju zbulojnë, të shqipëriz e Kosova është jo e mbushur, është e mbushur me bazilika, pale kristianështë, me kisha, me kafirat të ndryshme. Jo vetëm i përshkri e manastiret do të rënohen, por edhe shumë qytetë e fshatat do të shkëtërohen, nëse popullata do t'i nështohë të rrisë të qatës mahen. Kush i atolit të mbjetoj, nëse nuk ja niku ka nështuar konvertimit në islamizët, poshtimet osmane dhe të rohën të marrën ullën e mërgimit, si në Benedikt, Sicili, Dalmaci, e me pak në mërgim e Napoli, ose do t'i rejken shkrivave të lartë malore, lartë të shdo qytetërimi, por me dhirë në rëmë të në fesë edhe të komë. Me shtypet e forta të dhëmshme që bënë dhërshme i popullin e pa mbrojtur shqipta, lindi edhe një fenomen i rrallë në botën e shqiptarëve, dukuria e romanizmit, që dhe sot kanë mbetur gjallë. Pra, në periudhën e shtypjeve të rënda osmane gjatë islamizimit dhe shqiptarëve, dërreje që nga fillimi fenomenet e huja të sinkretizmit religjios, ose dukuria e romanizmit, kripto-kristianizmit, ose dhe në shqip shpreja simptomatike, e dhe rëmënde të kryshtarë, katolik e ortodoks, e që kam betur endë në një. Ga shumë burime të botuara në ndoshkime, dhe që nërish ka relacionet e redaktuara nga i përshvit, nga që përshvit e misionare, të të ndëritë një aftushme një gjendje në të mbashme religioze morale të shqiptarëve gjatë pushtimit turk, provinceve kishtarë. Mund të thuhet se shqiptarët e krishterë ishin të shtyrë të fshihnin jetën e tyre të jashtme kristian. Një për ndërkohë, filloj degenerimi i zakonë, doke për bindje svetarë. Dërgjegje atyre për shtirje, apo sëmurnin, u shumë për ty sekretësisht dhe lejmërohet për të parën herë fenomeni i apostazis, për baptist të së shtetë, dhe së me vone dhe aiskizmës, që për qarën në ortodoks, që pozvalitet me shekuj të kënejë, me fjallë të tjera. Jo vetëm që ishte në rëzikë i shtenimit e shduket për gjithmonë nga dhe e shqipta, rëzikojnë edhe gjumëha, doket, kostumët e tjerë. Nga një relacion e vitit 1584 që ruhet në Romë, përmendën edhe qendrët e katolicizmit që kishin bjetuar shkatërimet dhe dhunën osmane, dhe ato ishin Shkupi, Prishtina, Krusheci, ishte Trepqa, dhe se ka borime tjera duke të shtohen e për Prizreni, Peja dhe ndonjë vend tjetër më i vogël. Periudha e tretë fillon kur themelohet Kongregata për Evangjelizimin e Popullit në Romë, e famshme por edhe nga vitet 1622. Në fakt nga kjo kohë e tutje e kemi një përkujdese të veçantë që i kushtohet diasporës dhe vendeve misionare, në mesin e të cilëve cilave dhe në të pjesë